Në kuadër të muajit Ramazan, Myftënia Puk në bashkëpunim me Big Market Puk shpërndau paka ushqimore për disa familje në qytetin e Pukës. Në fillim, administratorja Big Market Elon Andresaj zhvilloi një vizitë në Myftëninë e Pukës ku u prit nga Myftiu Gëzim Kopani. Në fjalën e saj, administratorja Big Market falenderoi Myftiun për bashkëpunimin dhe theksoi se ky bashkëpunim do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Është një shumë e madhe për ne. Që në kaq të rëndësishme, jemi pak në afër njëri tjetrit. Sigur këto festa që janë afër njëra tjetrës, ashtu do të jemi edhe ne për njëri tjetrin pavarësisht ngjyrimeve fetare apo politike apo çdo lloj gjëje që i parashtron se çës. Myftyu i Pukës Gëzim Kopani pasuroi mirëseardhjen administratorës së Big Market Puk, e njohur me aktivitetet e myftënisë dhe në fund i dërzoi një certifikat mirënjohje për mbështetjen e dhënë. Ju shpreh mirënjohje, falënderim për bashkëpunimin dhe për ndihmën ndaj besimtarëve tan, jo vetëm musliman, po edhe atyre që janë nevojtarë. Kështu që jam mirënjohës. Më pas, të dy së bashku morën pjesë në shpëndarjen e pakove ushqimore. E falenderoj përfaqësuesen e Big Marketit Puk që na gjen pranë me këto pako. Shpresojmë që bashkëpunimet tona të vijojnë. Më shumë ka rëndësi që ne të jemi mirë me njëri tjetrin, të shikojmë mirë, të shihemi mirë me njëri tjetrin dhe biznesi i tyre t'ju ecë mbar. Tani është shumë rëndësishme, sikur e tha edhe Myftiu, që këto ditë festash, pavarësisht katolik apo musliman, t'i kalojmë gjithë bashku me pak dashuri, me shumë dashuri në zemër, edhe mundësi që kemi me njëri tjetrin, ta ndihmojmë sado pak njëri tjetrin. Nuk është rëndësishme festat sikur kanë ardhur bashkë. Pashkë tani, Bajrami do jetë pak më mbrapa, ashtu do t'jemi dhe ne me njëri tjetrin që kush nuk ka mundësi, kush nuk ka mundësi ekonomike, ta suportojmë sa më shumë njëri tjetrin. Kështu që unë ju urej nga zemra t'i gëzoni festat, Zoti parnot kutit për kush ka majtë Ramazanin, Zoti na bekoft gjithë dhe ne që t'jemi bashkët, e gëzuar. Zoti jo është përbleft edhe Big Marketit, edhe me shtenin spukës. Zoti jo bafë sa deo kësë vapë, jo prit rëzishën e belot, jo lagur t'i kësin, jo prish marë të punat, të shpijat, të fmijat, të tanat mirat i uja.